do stimulohen nga tifozëllëku në stadium për të ndërtuar profilin e tyre përmes golit, do jetë një problem i madh. Këtë problem e keni parë që kanë vuajtur këtë lloj sindrome individualiteti, ndoshta dhe varësie nga tifozëllëku shqiptar? Në të dy ndeshjet e kanë vuajtur, sidomos lojtarët të cilët kanë pak përvojë me skuadra të mëdha evropiane, e vuajnë shumë këtë gjë dhe e shfaqin përgjatë ndeshjes. Kanë shumë pak këtë lloj sjellje në fush ata që luajnë me skuadra të mëdha në Evropën perëndimore. Do ja më qenë se folim pak për kompleksin e mundshëm të inferioritet. Zoti Andoni, keni një ndërhyrje para se shkojtë Dea? Është ekip më i mirë tani. E para sepse përzgjedhja gjeografike është më e madhe. E ka shërbyer dhe ajka e Kosovës, dhe ajka e Maqedonisë Veriut. Maqedonia e Veriut nuk po të më përzgjedhja, përzgjedhja është perfekt. Dhe Silvinio don përparësia Silvinios në raport me 2016-ën është se ka qenë i ka dhënë liri vetes për të përzgjedhur, ndoshta shumë më mirë se sa atëherë. Lojtarët e Maqedonisë Veriut që janë tani, futbolli është shumë më lart, futbolli i Kosovës është më i lart, dhe futbolli i vendeve të tjera nga kemi marrë është shumë më i lart. Fati që ka Shqipëria është fati që ne kemi mundësi të përzgjedhim. Nuk besoj që ka përzgjatur shumë, sepse po ngjall xhelozin e Kosovës me Maqedoninë e Veriut, po ky është ekip më i mirë. E para sepse xhelozina po përkatësin, zoti Andoni, se deri dje Kosova edhe mund të ndaj hua zonde, sepse nuk kishte ekipin e saj dhe nuk kishte këtë ndjesi rivalitet. Ka identitetin e vet dhe Kosova e ka identitetin të formësuar tashmë e do edhe në sport. Dhe një pjesë e lojtarëve të tyre nuk janë xhelos, por tashmë janë dhe indiferent me Shqipërinë. Është çështje përkatësie, pra është justifikueshme. Çfarë duhet të thoja për lojtarët tani? Një pjesë e lojtarëve tan luajnë në Serie A. Do të thënë ne nuk kemi pas në 2016-ën lojtarë që loste me Inter ose lojtarë të tjerë, për shembull me Lazio, me kështu janë shumë më lart përveç hyjës, kurse lojtarët tani janë të gjithë që luajnë me ekipe të mira, domethënë. Dhe bashkohem me Samiun me këtë që thot për pjesën e një lloj kompleksi që kemi ne, të tjerët e lidhin pak me një lloj pjesë antropologjike tonë që ne nuk luajmë deri në fund. Gjermanët luajnë deri në sekondën e fundit, anglezët luajnë deri në sekondën e fundit. Po kjo është pjesë e kulturës që ne nuk ushqehet ke fëmijët që bëjnë sport. Prandaj kthehem prapë ke ato sportet individuale dhe këto. Po e futëm këtë frymë në Shqipëri. Atëherë kjo përçohet edhe në ekipin kombëtar. Dhe duke se nuk është ushqyer vetëm